Menjëherë në këto momente zhvendosemi se ka zhvillime dhe nga Asambleja e Federatës Shqiptare të Futbollit. Kemi kaluar me kolegun Ernest Koçi. Ernest, jemi sërish së bashku. 15 mars, si duket sikur zhvendosur data e re për mbajtjen e zgjedhjeve për presidentin e ri dhe për anëtarët e komitetit ekzekutiv. Megjithëse në fakt ka diçka se vendimi i gjykatës thotë që zgjedhjet për organet drejtuese duhet mbajnë momentin që të kenë përfunduar, le të themi, trajtimi të gjitha ankesave. Çfarë zhvendosur konkretisht? Ande edhe me 15 mars do tjetë një asamble zgjedhore e jashtë lishme, paktën si pas vendimit të gjykatës e Tiranës e cila ka saktësuar se çdo asamble zgjedhore FSHF-s derisa ajo të marrë një vendim të formës së prerë në lidhje me zgjedhjet në sheshatat rajonale të futbollit do tjetë e palishme dhe e pavlefshme. Por si duket FSHF-s kjo nuk i ka interesuar dhe sot propozimit të Armand Dukës si aktorët e futbollit shqiptar janë përgjigjur pozitivisht për t'i shtyrë zgjedhjet me të paktën 13 ditë. Do të jetë një asamble pas 13 ditësh e cila sigurisht do të jetë sërish të kontestuar dhe sërish kundra ligjit që siç ka theksuar edhe gjykata, për çdo organizator të saj do të ketë një vepër penale e cila rrezikon pastaj të shkojë nga 2 deri në 3 vite burg. Fillimisht në asamblen e ditës së sotme Ernest Mar Kreu i pezulluar i Federatës. Po, po. Të ndalemi edhe tek diçka për të sqaruar. Jan 55 delegat që marrin pjesë, ndoshta mund të ketë dikush edhe që mungon, por janë ata që kanë të drejtë vote edhe në 15 mars nëse do të zhvillohet. 26 janë skuadra futbollit, kategori superiore të kategorisë parë. Po në asamblen e ditës së sotme, pra që kanë votuar edhe për datën e re. Janë delegat nga shoqatat proceset e cilave janë kontestuar dhe nuk kanë marrë një zgjidhje, por shumë nga shoqata e Tiranës, zoti Prodani nuk është paraqitur, por janë paraqitur sot ata të tjerët që u zgjodhën kur u zgjodh dhe Krenar Ali Mehmeti, i cili e rrezoi gjykata se ka shumë. Po, Andi, që prej orës 9:15 kanë nisur të vinë delegatet e parë me drejt vote ku kanë qenë edhe delegat të sheshatave të futbolit të cilët vinë pas zgjedhjeve të kontestuara. Sigurisht të gjithë nuk janë mundur të evidentohen, por disa prej tyre po të sheshatës Korçës, për shembull Ilirian Përmeti, po. Zoti Ilirian Përmeti i cili është paraqitur ndër të parët për të qenë prezent në këtë asamble, por edhe delegat tjerë të sheshatave shumë të kontestuara si në Durrës apo edhe në Gjirokastër, çka do thotë se të gjithë aktorët e futbollit janë përgjigjur në uniform thirrjes së FSHF-s për të qenë pjesë në këto zgjedhje, ashtu siç edhe ne mund themi që kemi zhvilluar një anketë me gjithë presidentët e klubeve të Superligës, por edhe të kategorisë të parë të cilët na kanë konfirmuar se do të marrin pjesë në çdo asamble të thirrur nga Federata Shqiptare e Futbollit, edhe nëse ajo është e kundraligjshme, kundër vendimit të gjykatës. Çfarë ka ndodhur deri më tani? Çfarë pikë rendi ditës e themi është shqyrtuar? Kemi parë një bilans apo një fjalë të zotit Duga, ku është theksuar ai edhe tek betejë ligjore së fundit, çfarë mund të përcjellësh? Duke qenë se presidenti Duka tashmë është i pezulluar pra nga posti i tij në FSHF, atëherë asamblen e ditës së sotme e ka nisur zëvendës presidenti Edvin Libohova, i cili pasi ka mbajtur një fjalë të shkurtër i ka dhënë radhën zotit Duka, i cili fillimisht ka bërë thirrje për unitet të komitetit të futbollit të këti komiteti i cili si pas ti duhet jetë i bashkuar dhe duhet lëj me një anë këto përçare që ka ndodhur kohët e fundit. Duka është përpjekur të mos e bëj të madha atë që ka ndodhur gjatë kësaj kohë ku ka patur 5 ose 6 vendime gjykate kundër federatës dhe kundër atij për zgjedhjet në sheshatat rajonale, por edhe kundër FSHF-s. Duka gjithashtu është prerur i gatshëm për të bashkëpunuar me qeverinë në lidhje me projektet e tjera që federata ka për infrastrukturën e futbollit shqiptar.
pas fjalës së tij më pas janë diskutuar disa nga pikat e rendit të ditës ku ka qenë miratimi i buxhetit, miratimi i pasqyrave financiare, por edhe auditimet për gjithçka që ka ndodhur në këtë vit në FSHF. Aktualisht këto pika po diskutohen dhe pritet miratimi i tyre pasi ende Asambleja Zgjedhore e Federatës Shqiptare është duke zhvilluar, pavarësisht të tashmë kemi datën e re për zgjedhjet për president, por edhe për antar të komitetit ekzekutiv që janë 11 antarës bashkë me presidentin e ri të federatës. Ernest, edhe diçka të fundit, shkurtimisht, Shaka Hoxha, një prej kandidatëve që ka kontestuar gjithë procesin, zoti Prodani që është njërë nga gjykata, sekretari i shoqatës rajonale të futbollit Tirana, kanë marrë apo jo pjesë dhe cili është qëndrimi i tyre për asamblenë e ditës sotme, se ndoshta edhe për datën e re 15 marsin mund të kenë një reagim tjetër. Patjetër, zoti Shaka Hoxha ka qenë ndër të parë që më ka konfirmuar se nuk do të marrë pjesë në këtë asamble që sipas tij i referohet vendimit të gjykatës, është e paligjshme dhe e pavlefshme. Zoti Shaka Hoxha tha se këtë kohë do ta shfrytëzojë për të bërë një fushat më të mirë dhe për të qenë ai presidenti i ardhshëm i FSHF-s, por në unison me zotin Prodani, i cili është kryetari i shoqatës së Tiranës, kanë pohuar se nuk mund të marrin pjesë në një asamble kundër që është me vendim gjykate e pavlefshme. Duke theksuar, ashtu si zoti Prodani, që do të marrin kohë për datën e re të zgjedhjeve të FSHF-s, por në atë që më kanë lënë të kuptohet është se si zoti Shaka Hoxha, por edhe Prodani prisnin që zgjedhjet të zhvilloheshin në muajin qershor, pra jo vetëm pas 12 ditësh siç sot u vendos. Do të ketë me siguri është një vendim që i ka surprizuar, por sigurisht ne do të kemi mundësi të komunikojmë me ta për të marrë edhe një deklarat tjetër, por diçka që është vënë re ditën e dieshme është që Federata Shqiptare e Futbollit e ka njohur si kryetar të shoqatës zotin të shoqatës së Tiranës, zotin Prodani, që me vendim që ka të është pallur i till, pavarësisht se në zgjedhjet e zhvilluar me 24 janar, po këtu në zyrat e FSHF-s, në shoqatën e Tiranës, kryetar u zgjodh zoti Ali Mehmeti, por duhet thënë se pati akuzat forta për manipulime dhe gjykata vendosi që zoti Prodani të jetë kryetar, tashmë i njohur edhe nga Federata Shqiptare e Futbollit. Faleminderit, Ernest. Faleminderit.